Ish përfaqësues i posaçëm i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për dialogun me Kosovës dhe Serbisë, Richard Grenell, i është gëzuar lajmit për lirimin nga akuza për dokumenta të klasifikuara të Departamentit Amerikan të Drejtësisë që i vijeshin në bar ish presidentit Amerikan Donald Trump. Por tani sipas Grenell është rradha që të lirohet edhe ish presidenti i Kosovës, Hashim Thaçi, i cili akuzohet nga dhomat e specializuara dhe zyre e prokurorit të specializuar në Hagë për krime lufte dhe krime kundër njerëzimit. Rasti Jack Smith kundër Trump po shpërbëhet. Radha tani është te ty Hashim Thaçi, ka shkruar Grenell në platformën X. Kujtojmë se gjyqtarja Eileen Cannon e ka miratuar arsyetimin e Trumpit mbi bazën që emërimi i prokurorit posaçëm Jack Smith shkel një pikë të kushtetutës amerikane që lidhet me emërimet. Trump është deklaruar i pafajshëm për shumë akuza, të cilat lidhen me mënyrën se si ai ka menaxhuar dokumentat e klasifikuara, në të cilat ka pasur informacione me rëndësi kombëtare. 10 dokumenta të klasifikuara janë gjetur në resortin e Trumpit në Florida, pasi ish presidenti u largua prej shtëpisë bardh në vitin 2021. Gjykata është e bindur që emërimi Smith shkel 2 parime të skemës kushtetuese, rolin e Kongresit në emërimin e zyrtarëve kushtetues dhe rolin e Kongresit në dhënien e autorizimit, ka thënë Cannon në urdhrin e saj prej 93 faqesh. Ish presidenti Amerikan ka mundur të përballet me 40 shkelje të ndryshme për keqmenaxhim të dokumentave të klasifikuara.